Përshëndetje nderuar miq, uroj që kjo fundjavë t'ju ketë gjetur të gjithëve shumë mirë, gjithashtu uroj që java që ne sapo lam pas ketë qenë e mbar dhe e mirë për gjithë ju. Sërish një tjetër personazh do të vijë në rrëfimin ton, nuk do ta prezantojmë, do të shikojmë foton e tij të fëminisë. Ja pra, bëhet fjalë pikërisht për këtë foto, në të cilën i ftuari ynë ka qenë ende i vogël. Në fakt kam kënaqësinë që të prezantoj, është nderimam në fakt për mua profesor që ju kam sot në studio, zotin Ksenofon Krisafi, profesor doktor, është kënaqësi shumë e madhe që pranuat ftesën. Faleminderit shumë dhe unë jam shumë i nderuar që jam i ftuar në emisionin tuaj këtë pasdite. Faleminderit profesor. Unë do doja në fakt të gjithë ju njohin. Jeni një personalitet që keni mbajtur detyra shumë të rëndësishme në emër të shtetit shqiptar, keni kryer funksione. Keni mbajtur funksione shumë të larta, por do doja të bëja një përmbledhje të shkurtër si CV-s tuaj. Shumë pak gjëra nga ato që ju keni bërë në jetë. Profesor doktor Ksenofon Krisafi është diplomuar në Fakultetin e Shkencave Politike dhe Juridike në Universitetin Shtetëror të Tiranës. Ka qenë punonjës shkencor në sektorin shkencor të këtij fakulteti për mos e 12 vjet, punonjës Ministrinë e Punëve të Jashtme me detyra të ndryshme si përgjegjës i byros juridike, drejtori i çështjeve juridike dhe konsullore, lektori të drejtës ndërkombëtare publike pranë Fakultetit të Drejtësisë në degën e Gazetarisë të Universitetit të Tiranës, ish dekan i Fakultetit Juridik të Universitetit të Tiranës, lektor në shumën e universitetet të botës. Profesor Krisafi ka qenë i angazhuar në një sër bordesh drejtuese të organizmave dhe institucioneve të ndryshme, si për shembull antar i Këshillit Shkencor të Akademisë Diplomatike të Ministrisë Punëve të Jashtme, antar i Komisionit Evropian për efikasitetin dhe drejtësisë të Këshillit të Europës, antar i Këshillit Ekzekutiv të Qendrës Ndëruniversitare për kërkime në Europën Lindore dhe Jug Lindore, antar themelues dhe antar i bordit drejtues të Qendrës së Studimeve Ekonomike dhe Sociale, si dhe antar i Komitetit Shqiptar të Helsinki dhe bordit drejtues të tij, i bordit drejtues të Shoqatës për Kulturë Juridike, i bordit drejtues të Fondacionit Integrimi Urban. Në periudhën 2002-2005 ka punuar pranë Këshillit të Ministrave si sekretar i përgjithshëm dhe këshilltar diplomatik i kryeministrit. Nga shtatori i vitit 2005 deri në tetor të vitit 2006, ka qenë antar dhe drejtor ekzekutiv i Komisionit të Letrave me Vlerë, profesor dhe dekan i Fakultetit Juridik të Universitetit Evropian të Tiranës, flet disa gjuhë të huaja, ndërmjet tyre frëngjisht, anglisht, rusisht, italisht. Profesor Ksenofon Krisafi është antar i Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë që prej tetorit të vitit 2004. Aktualisht pedagog në Universitetin Mesdhetar të Tiranës. Kënaqësi dhe një herë që jeni këtu, profesor. Kënaqësi edhe për mua. Në fakt do të bëjmë një intervistë ndryshe sot. Do t'ju ngacmojmë pak sa kujtimet tuaj, do të fillojmë që në fëminin tuaj. Ju keni lindur në qytetin e Gjirokastrës, megjithëse prindrit tuaj nuk jetonin në Gjirokastër, jetonin në Delvin atko, kur ju keni lindur në Gjirokastër. Ishte rastësi lindja juaj në Gjirokastër apo ndodhi diçka me prindrit? Po, është e vërtetë, unë kam lindur në Gjirokastër, ndërkohë që familja ime, prindrit, babai dhe nëna ime jetonin në Delvin, për arsye se i mat ishte ushtarak. Kishte qenë partizan në Ushtrinë Nacionale Çlirimtare Shqiptare dhe në mbarim të luftës u mbeti në radhë të ushtrisë me një funksion përgjegjës i intendent, quhesh, për problemet ekonomike në divizionin e Delvinës deri në korrikun e vitit 1947. Ndërkohë erdhi koha që unë do të lindja, në Delvin s'kishte maternitet dhe nëna ime shkojnë në Gjirokastër, prandaj edhe vendlindja ime është Gjirokastra. Gjirokastër. Kur u kthyem në Delvin, ndodhi një fatkeqësi e madhe për arsye se aso kohë, për shkak të rrethanave politike në të cilat kalonte Shqipëria, u sajua një jashtëquajtur grup armiqësor, ku disa dhjetra, madje arritën deri në 300 veta, ushtarak të këtij divizioni të Delvinës u akuzuan si pjesëtar të një grupi armiqësor që punonte për shkëputjen e jugut të Shqipërisë nga Shqipëria dhe bashkimin me Greqinë. Dhe ndërta ishte edhe babai juaj. Dhe midis këtyre që u arrestuan ishte edhe i mat. Ishte fatkeqësi vërtet sepse u pushkatuan 8-9 veta nga ata, shok të babait tim. Babai im për fat të mirë nuk psoi këtë fat, por sidoqoftë u dënua me 5 vjet për agitacion dhe propagandë. Në këto rrethana ne u shpërngulëm sërish nga Delvina, sepse s'kishim asnjë pikë lidhje më me Delvinën. Babai ishte thjesht për shkak të detyrës pra aty. Për shkak të detyrës. U rikthyem në Gjirokastër dhe pas një viti eca babai u lërua nga burgu sepse u zbulua që kjo ishte një farsë. Ishte një gjë e kotë, jo vetëm ai, por të gjithë dhe ata që u pushkatuan.
një A padrejtësi dihet historia, profesor, më fali që ndërpres, se si është sajuar kjo e gjitha? Dihet historia. Ka qenë dikush? I faturohet një prej udhëheqësve të asaj kohe, Koçi Zozë, i cili konsiderohet si agenti i shërbimeve jugoslave, dhe duke qenë se Jugoslavia asaj kohe kërkonte që nëpërmjet Kosovës të merrte edhe Shqipërinë dhe ta bashkonte si Republikën e 7 Federatës Jugoslave, atëherë duhej një pretekst, duhej një sebeb që të realizojë ky akt. Të gjitha tentativat në rrugë institucionale kishin dështuar, duhesh një sebeb i menjëhershëm. Prandaj u tha që oficerët dhe ushtarakët e Shqipërisë po trahtojnë, ata nuk janë për Shqipërinë e pavarur, ata janë për një Shqipëri të bashkuar me Greqinë dhe u sajua ky grup në thonjza armiqësor, dhe do duhet që të vinin Jugoslavët të mbronin Shqipërinë. Dhe u planifikua ardhja e 2 divizioneve jugoslave në Shqipëri që të garantonin jugun e Shqipërisë. Kjo ishte tër legjenda që u thur për të sakrifikuar jetët dhe integritetin, lirinë e shumë njerëzve midis të tyre edhe të babait. Edhe babai juaj. Nuk e di se do të shkonte më pas historia e familjes tuaj, babai pa punë, nëna nuk e di se me çfarë merrej në atë periudhë. Po, mamaja në atë kohë ishte pa punë, do e mos, ishte shtëpiake. Ishte bashkëshortja e një ushtaraku, pra? Po, bashkëshortja e një ushtaraku. Imat pasi doli nga burgu, tentoi të fitonte rehabilitimin, u rehabilitua, do e mos. Ishte një nga ata idealistë që kishte dalë në luftë që në vitin 1942, që në fundin e vitit 1942, nga ata njerëz që mendonin për një Shqipëri të ndryshe nga ajo e mëparshme. Ai, nëse më lejo të bëj një historik shumë të shkurtër, ai kishte ikur nga Lunxheria, nga fshati i vet, kishte ardhur këtu në Tiranë, që kurse që 8-9 vjeç, jetonte në familjen e një miku të babait vet. Miku i babait vet ishte nënkryetari i gjykatës së lartë të Shqipërisë, të mbretërisë shqiptare të asaj kohe, i cili e trajtoi fryrësisht se ka trajtuar jashtëzakonisht shumë mirë, ai dhe familja e vet, babain tim. Babai shquej për njeri punëtor, pastërtor, edhe pse fëmijë, 8-9 vjeç. Edhe më kujtohet që tregonte se gatuante shumë mirë këto glikot, ëmbëlsirat që ka vazhduar traditën. Dhe i gatuante edhe të shtëpia e këtij nënkryetarit të gjykatës së lartë. Dhe ata e vlerësonin shumë për këtë gjë. Ata e rregulluan pastaj kur u rit pak më shumë, që vajti 12-13 vjeç, e futën në atë kafe Kursal, ka qenë një kafe famshme në mes të Tiranës, e futën banakier aty, punë që e bënte shumë mirë. Aty më ka treguar, kishte pati rastin të njihte shumë njerëz, qoftë nga këta të italianët, qoftë ministrat të qeverisë të asaj kohe. Atje shkonin personazhe me shumë emër. Me shumë emër, kishte kafja më e rëndësishme. Edhe aty ka pas një orë shkonte i maskuar në një komunist. Po, patjetër. Aty ka një orë edhe Enver Hoxhën, i cili kishte atë librarinë Flora, dhe libraria Flora me kafe Kursalin ishte 100 metra larg. Edhe aty e pat një orë, dhe për koincidencë, kur ky doli partizan, u ritakua sërish me Enver Hoxhën, sepse ishte në brigadën e 12 sulmuese, që u themelua në Suk të Përmetit, dhe në vijim të funksioneve që pati gjatë kohës që ishte pjesë e kësaj brigade, u caktua në një moment edhe si korrier i shtabit të brigadës me shtabin e përgjithshëm. Edhe si ti lutonte nga vendet ku ishte brigata për të çuar dhe për me shtabin e përgjithshëm, dhe në Helmës ka takuar Enver Hoxhën, dhe Enver i tha, dhe ti tha pas ke dalë partizan? Po, i tha, kam 2 vjetë të që kam dalë, i tha. Shumë mirë, i tha. E nese, po këthem pak mbrapsh për të treguar se që ndodhi më te. Duke qenë aty në kafe Kursal, i erdhi mosha që duhet shkonte ushtar, të kryente shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Flitet për vitin 1939-1940. Ishte koha kur Shqipëria ishte bashkuar me dhunë Italisë, që pushtuar nga Italia. Sa po ishte pushtuar pra nga Italia? Po, edhe Italia merrte dhe djemt të Shqipërisë në shërbimin e vet ushtarak. Babajnë tim e morën dhe e quan ushtar në Tuzin e Maldzi. Edhe aty, në një moment caktuar, ai aksidentalisht flagosi një shokun e vet, do me të bëri një shkrepje të pavullnetshme arma që mbante, e morën e futën në një biruc për ta izoluar, duke që fati i tij do të ishte problematik, dhe një nga shokët e vet që e ruante aty, i tha, dëgjoj, i tha, Lukan, se Lukan që është i madh, do të sajojmë diçka, i tha, që t'ikësh, se nuk i di se do vëmë punë. Dhe kështu u largua, u aratis nga biruca ku ishte aty,
erdi këtu në Tiranë, pastaj nga Tirana këtu s'ishte shumë i sigurt, shkoi në shtëpi në vendlindjen e Gjirokastër dhe edhe aty në Gjirokastër pra ishin strukturat e ngritura të ushtrisë pushtuese italiane dhe u detyrua që të futej në një sitin gueril të Lunxherisë. Dhe më vonë një siti gueril i Lunxherisë që vepronte në krahinë e Lunxherisë që është përballë Gjirokastrës, u shndrua në qetën e parë, qeta Koto Hoxhi quhesh, dhe ky u bë pjesë e qetës. Pastaj qeta u inkuadrua në batalionin Mistomame, që u themelua aty në zonën e Lunxherisë. Si pjesë e këtij batalioni fillimisht u inkuadrua në brigadën e 8 sulmuese, nga brigada e 8 sulmuese në grupin e 4 të Theologos në zonën e Çamërisë dhe pastaj në brigadën e 12 sulmuese në majin e vitit 1944. Pra, rinia e parë e babait tuaj u sakrifikua në luftën antifashiste nacional shkrimtare. Dhe si shpërblim ai mori burgimin e tij. Po, është për fat keq. Është e trisht në fakt kjo histori. Ndërkohë ju kishit lindur, thatë, babai doli nga burgu, fitoi rehabilitimin, sidoj që tjetë situata nuk ishte si më parë. Jo, nuk ishte doj mos. Ai luftonte si thash për të rehabilituar nga çdo pikpamje, mori rehabilitimin juridik, u quajti pa dënuar, por kërkonte të hynte në Partinë Komuniste. Ishte ideali i brezit tij dhe ati. Por atë kishte luftuar. Po, ishte pranuar në Partinë Komuniste Shqiptare në qytetin e Durrësit, në kohën kur po çlirohej qyteti i Durrësit, dhe kishte vazhduar këtë ideal. Kur doli nga burgu, kërkonte të rikthehej në radhët e Partisë Komuniste dhe bënte lutje. Përgjigjet që i vinin nga Tirana ishin që duhet të bësh kërkesë nga e para të pranohesh si rishtar, jo të vazhdoj ajo koha e luftës. Ai nuk e pranoi këtë gjë, më thoshte jam komunist që e kam vulosur hyrjen në Partinë Komuniste me pushk në dorë. Dhe unë dua të kthem me ato atribute që kam, pra, me ato çka i takonte atij. Nuk ja dhan këtë mundësi dhe i mbeti jashtë radhëve të Partisë Komuniste. Interesant është një gjë që duket pak si e çuditshme që nuk na inkurajoi, ne jemi 4 vëllezër. Nuk na inkurajoi asnjëherë neve për të bërë antar të Partisë Komuniste. Me sa duket u zhgënjye. E psoi zhgënjimin. Sigurisht, kjo ishte arsyeja. Dhe nuk donte ta përçonte më tek ju pastaj. Ai e provoi në shpinën e vet këtë gjë. Gjithë lufta, gjithë mundi, gjithë ideali i tij i shkoi dëm në një farë kuptimi dhe nuk donte që të njëjtat konsekuencat kishim edhe ne. Ndërkohë, fëminia juaj kaloi në kaldrëmet e Gjirokastrës? Po, fëminia ime kaloi në kaldrëmet e Gjirokastrës. Ne kemi jetuar në një lagje shumë interesante, shumë karakteristike mbrapa kalasë së Gjirokastrës, që mbanin në lagja Cfak, në një shtëpi me rëndësi historike. Ajo ishte shtëpia e një prej atyre flamurtarëve të pavarësisë së Shqipërisë, Haxhi Xhiku, që është ai, e mbaj mend si të shija të emrin e atij njeriu. Kemi pas shumë misime, pronarët e shtëpisë, se ata një pjesë e tyre jetonin aty me ne, dhe jemi rritur edhe me historitë e asaj familje, historitë e lavdishme të asaj familje, një familje e mrekullueshme, familja e Xhikajve. Në 4 dhjetor të 1912, ky Haxhiu, pronari i kësaj shtëpisë tonë, ngriti flamurin në Këshillin e Gjirokastrës. Pra jetuam aty edhe ishte edhe shkolla ku unë vazhdoja të fillova shkollën fillore, pastaj shkollën 7 vjeçare, se 7 vjeçarja ishte në atë kohë. Ishte një nxënës i mirë? Kam qenë e donis shumë shkollën? Po, nxënës shumë i mirë. E doja shkollën, doja shokët, më donin shokët, doja mësuesit. E donit lojën, rëzoheshit shpesh në përkaldrëme? Shumë jam mësuar, kam edhe plagë në kokë. Ka në mbresa cilat nuk mund t'i fshini do. Por janë kujtime shumë të bukura ato. Ndërkohë, Lunxheria e dashur. A vinte era Lunxheria aty tek shtëpia juaj? Lunxheria po, për arsye se e para njëherë Lunxherinë e shikonim çdo mëngjes sa zgjuheshim. E kishit përballë. Edhe ajo dhoma e gjumit ku ishim, një dhomë gjumi dhe një kuzhinë kishim. Dhoma e gjumit kishte dritaret kështu gati gjithë faqja e murit ishte dritare. Edhe binte ballë për ballë me Lunxherinë. Edhe me fshatin e Timeti, edhe me fshatin e Simemëja. Dhe çdo mëngjes ne i thoshim mirëmëngjesi Lunxherisë. Përveç faktit që 2 herë në javë, 1 herë në javë, 3 herë në javë, vinin njerëzit nga fshati që shisin ndonjë gjë në tregun sepse fshati i babait tim shquhej për prodhimin e perimeve dhe zazdavateve. Furnizonin qytetin në një farë mënyrë. Furnizonin qytetin me perime. Furnizuesi. Lunxheria është një zonë me shumë ujë dhe ka shumë pemë.
Është e begatë. Shumë e begatë. Ndërto, për shembull, fiqt e lunxhit janë të famshëm. Po, rrushi, dardha, molla, pjeshkët, gjitha këto, edhe furnizonin qytetin edhe me fruta, edhe me perime. Dhe familja e babait tim, gjyshi im, unë e kam pas dhe në një foto, po nuk e di nëse del apo s'del këtu, gjyshi im ishte bostanxhiu i famshëm i krajinës së Lunxherisë. Ishte një njeri shumë i dëgjuar, edhe për një fakt tjetër, sepse në kohën e para njërë që në kohën e zogut, ai ishte shumë mik me pronarin e, po ja ky është, kisho Krisafi. Gjyshi im, i cili që në kohën e parashërimit ishte shumë mik me beun e fshatit. Dhe beu i fshatit rinte të shtëpia e gjyshit tim, sajrë që vinte, atje do të ulesh, do të hante, do të pinte, do flinte, e të tjera, kishin një miqësi që ka përsente këto dallimet klasore, që ekzistonin ato dhe që ne i kemi bërë në shkollë, por midis tyre ka pas këtë miqësi. Dhe ishte pikërisht, ky ishte i biri i atij që ishte në Tiranë, që ishte nënkryetari i gjykatës kasacionit, gjykatës së lartë. Dhe ai ishte njëkohësisht dhe miqësia me këtë pronarin e fshatit. Dhe pastaj pak më vonë, dhe këtu është paradoksi, gjyshi im u bë kryetar i Këshillit të parë antifashist nacional shqiptar të krajinës së Lunxherisë. Dhe ishte mik me beun e fshatit. Paradoks. Dhe e bukur është që kur timat e futën në burg, siç thash, në Delvin, u takua në kalan e Gjirokas, aty ishte burgu, me këtë, me Sharaf Karagjozin. Edhe i tha Sharafi, mirë mua që nga futur se e meritoj. Mirë unë i tha Lukani, tha që kam qenë në kraun tjetër të barikatës. Po ti tha se si erdhe këtu. E vërtet, shumë e bukur. Ja kështu rodhen, i tha ngjarjet dhe unë erdha në këtë situatë. Nuk e di, prindërit tuaj ndoshta ishin të detyruar që ndronin qytetin e Gjirokastrës. Në sytë e babait tuaj, shikonin ndonjëherë në fije nostalgjie për të rikthyer atje në Lunxheri? Jo, në Lunxherin nuk e donte, për arsye se ime atë u rit në Tiranë. Edhe ka bërë jetë në një kryeqytetasi. Edhe bile po të shikosh edhe fotografitë që ka ai, habitesh thua si ishte mundur me kravat, me këmisha, me kostume, tamam ka bërë jetë në një qytetari të mirëfillt. Që i vogël pra. Dhe Lunxherin e donte për të shkuar në një weekend aty për të ngrënë një fik, për të ngrënë një pjepër themi në një shalqie nga këto, por jetën e donte aty në Gjirokastë. Dhe e donte jetë të denjë, sikur se ishte mësuar ta bënte ai. Edhe bëri një jetë të denjë. Ai edhe pse kishte pak shkollë, ai kishte mbaruar 5 klasë shkollë kishte bërë. Ai arriti të punonte në ndërmarrjen e grumbullimit, që ishte një nga ndërmarrjet më kryesore të Gjirokastës, në detyrën e shefit të planit dhe shefit të financës. Ka mbajtur goxha pesh. Imagjino tash një njeri me 5 klasë shkollë të përballojë gjithë financat e një ndërmarrje, një ndërmarrje që kishte degtë veta në Përmet, në Tepelen, në Saran, në Delvin. Ndërmarrje gjigante. Dhe ky ishte shefi planit. Vënte planin e gjithë ndërmarrjes. Ishte pastaj shefi financës. Ishte pozicion i besuar ama, me sa duket ai filluan ta besonin pas ka se pranonin parti. Sigurisht, po. E dinin se kush ishte, ai e njihnin. Po, patjetër. Edhe në këtë familje me këtë prind me maman që ishte një njeri jashtëzakonshëm, mrekullueshme, një grua e kujdesshme, tejmase, u rita unë edhe aty u edukuat, u formësuat, aty morët mësimet e para. Me tiparet e një edukate qytetare të domosdoshme, për të shkuar mirë me fqinjët në atë në shtëpi, se kishim dhe një dy tjerë fqinjët atje, për të shkuar mirë me fqinjët për rreth. Patjetër. Ka qenë një mahall që quhesh Mejdani, aty mblidheshin të gjitha shtëpitë dilnin tek Mejdani, ishte një shesh. Rinin ato anet aty tek dyert. Tamam, kjo ndodh, tamam. Në ato pezulet do doja që të jepni disa detaje, sepse gjithmonë kanë të rrequr anet e Gjirokastrës, në fakt ato plakat mençura. Me atë veshjen karakteristike të tyre, nuk e di u përtisin ndonjëherë juve fëmijëve se janë paksa plaka të forta, plak anet. Na donin shumë, na respektonin shumë dhe përpiqeshin na edukonin shumë. Po kur bënin ndonjëherë gabime? Aneja gabime edhe bënim neve, po ato ishin kaq të mençura dhe kaq të gjera në shpirt sa që e kalonin me një qortim të lehtë. Unë kisha një ane aty, e zonja e shtëpisë, kjo që thash, gruaja e këtij Haxhi Xhikut që ngriti flamurin aty, ane që është kjo, edhe ne anejtri si në gjithë kohën, edhe ajo na thoshte më merr një ujë, se s'kishim ujë në shtëpi në atë kohë, shko më mbush shikuj, shko më merr bukën, shko më merr atë. Bindeshin gjithmonë. Edhe aneja kishte një specialitet vetin, shtypjen e kafes.
kishte një Havani, themi ne, në atë kohë, me një shkop, ishte prej metali. Një gur i rënd, po, ndoshta? Një mekanizm i rënd që shtypte atë kafen. Luante rolin e mundhirit. Po, dhe kur bënte kafen Anea, gjithë shtëpia, që një shtëpi 3 katëshe, bante njerë të këndshme të mrekullueshme. Unë isha fëmijë dhe unë se shijoj kafen dhe se pija kafen, por si të qoftë era e këndshme e saj ndihej në të gjitha ambientet e shtëpisë tonë aty. Ndërkohë, unë do doja që të veçonim pak sa disa momente specifike të fëminisë. Fëmia është e gjitha e bukur, në fakt. Fëmia nuk do t'ja di situatës ekonomike, situatës përgjithshme, politike, nuk ka lidhje fare. Fëmia shikon jetën e tij, ta bëj ashtu siç i pëlqen. Dhe ndoshta brezi juaj, brezat pas jush kanë pasur lirinë e të bërit fëminisë ashtu siç kanë dashur. Nuk kanë qenë të mbyllur brenda, nuk kanë qenë dedikuar teknologjisë. Bënin lojrat jashtë, unë ju thash edhe pak më parë, ju ngacmova që kush e di se ato çara janë trupin tuaj, duke urzuar në gurët e sokakëve. Do doja kjo fëmini ka lënë gjurmët e saj tek ju ka formosuar kjo ju, përveç edukatës ju kanë dhënë prindrit. Ka qenë një rol kyç fëminia tek ju? Ka pasur rolin kyç saj? Unë jam i detyruar edhe pse s'më pëlqen të përgjigjem kështu, të përgjigjem pozitivisht, që po, është e vërtet, absolutisht është e vërtet. Fëmiria ka ato privacionet që kishte në pikpamje të ushqimit, ka një ushqimi zakonshëm modest, në pikpamje të veshmbathjes, në pikpamje të argëtimit, se ne ishim mbrapa kalas, kinemaja apo teatri Gjirokasë që shumë largë, nga ana tjetër e kalas, do duhet paguaje, ne parat i kishim të kufizuara, plus ishim fëmijë, të merri rrugën nga lagja ku isha unë të shkoje deri atje, donte gati gjysmë ore sa një orë. Imagjino një fëmijë 7-8 vjeç. Dhe duke pas këto të kufizuara këto lloj mundësish, ne e plotësonim këtë mangësi me shoqërinë, me miqësinë, me dashurinë e jashtëzakonshme që i ofronim njëri tjetrit. I ofronim ne si fëmijë njëri tjetrit, shokëve dhe shoqeve tona, por na ofronin edhe këta të mëdhejt, prindrit e njëri tjetrit. Duke parë shembullin e tyre, të miqnit dhe ju. Tamam, edhe shembulli i tyre shërbeu si një model për ne për të bërë këta që u bëm në jetë. Dhe për fat të mirë, domethënë gjithë shumica dërmuese e fëmijëve të brezit tim, dhe të brezave mbi dhe poshtë, u bën dikushi në jetë. U bën dikushi, lanë emër ose dhanë kontribute, ndërtuan Shqipërinë, i dhanë Shqipërisë një lloj emri të saktuar. Një brez ju dedikua tërësisht këtij vendi. Unë mbaj mend edhe një gjë tjetër nga fëmiria. Ishte koha kur xhiroi filmi Skënderbeu dhe shumë skena të filmit Skënderbeu. Ka pasur sekuenca të xhiruar në Gjirokastër? Po, janë xhiruar në Kalan e Gjirokastrës. Dhe shtëpia ime ishte ballë për ballë me Kalan. Dhe ne dilim te Baçja, edhe shikonim tëra ato veprimet që xhiroheshin te Kalaja dhe poshtë Kalas aty. Një moment i jashtëzakonshëm, një moment shumë i veçantë. Natën isha 5-6 vjeç isha. Edhe janë të fiksuara këto. Ju ka mbetur në mendje. Ne do të vazhdojmë flasim më pas, do të vijojmë rrugtimin e jetës tuaj, do të bëjmë një shkëputje publicitare, minutat na ikin shumë shpejt, nuk po e ndjejmë në fakt. Publicitet. Kemi ardhur në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, me profesor Krisafi këtu dhe po tregojmë vitet më të bukura të jetës tuaj për sa i përket memores një fëmie, në fakt, po tashmë keni filluar rriteni. Jeni në shkollën e mesme, merrni pjesë në grupet artistike, ju pëlqen të bëni shumë gjërat, mësoni shumë mirë, por nuk e di, kishit fiksuar tashmë në veten tuaj, kishit ndarë se çfarë profesion do të merrni në të ardhmen? Po, e kisha ndarë. Ëndra ime ishte të bëhesha inxhinier hidrocentralesh. Nga ju kisha ardhur kjo? Ishte koha kur po ndërtoheshin hidrocentralet, bëj një propagandë jashtëzakonshme. Mua hidrocentrali nga ato që shikonim në fotografi dhe në këto dokumentarë që shfaqeshin dukesh një gjë jashtëzakonshme, dhe doja të bëhesha pjesë dhe personazh i ndërtimit të këtyre veprave madhështore. Ju si një që ishit e shikoni si gjëra shumë madhështore, dhe ishin në fakt. I tillë do duhet të vazhdoj inxhinierin. Dhe unë e kisha ndarë me do bëhesha inxhinier në ndërtimi. Dhe aq e vërtetë është kjo sa që kur mbarova shkollën e mesme, ne plotësonim një formular dhe vinim aty degët që na pëlqenin, çfarë do të bëheshim. Dhe unë shënova inxhinier ndërtimi, kimi industriale dhe gjuhë frënge. Kishte pak vite që ishte hapur gjuha frënge dhe gjuhën frënge ne e bënim në shkollë, ne e bënte një njeri shumë i mirë, një profesor i yni që kisha ardhur nga Turqia dhe që fliste shumë mirë gjuhën frënge. Edhe ish drejtori i muzeumeve të Gjirokastër, Lefter Dilo. Këta na ngulitën dashurinë për gjuhën frënge. Dhe mua më fiksua, do mësoj edhe gjuhën frënge, do futem për frëngjisht. Asnjë nga këto nuk më doli. Pra kërkesa e tretë ishte gjuha frënge. Megjithëse nuk doli asnjëra nga këto. Më doli dega juridik, që unë nuk e doja. Juristin e quaja si njeri që
parazit, njëri që me mjekër të gjatë, një shlyke që ju merë pare klientëve. Si për letrave dhe dokumentave. Një profesion që s'vlen fare. Dhe kur fillova shkollën që erdha në Tiranë, këtu në fakultetin juridik, ai semestri i parë kaloi me përpjekje për të ndruar degën. E kishit vendosur që nuk do qëndronit pra? Kërkoja shokë dhe mi apo shoqe që ishin të gatshëm të shkonin bashkë në Ministrinë e Arsimit dhe të bënim një shkëmbim. Unë të shkoja tek ajo inxhinieria e ndërtimit, ata të vinin tek juridiku. Juridikun e donin të gjithë në atë kohë. Dhe juridiku ju jepej vetëm këtyre fëmijëve të sekretarëve të parë të partisë të rretheve dhe fëmijëve të kryetarëve të komiteteve ekzekutive. Se si më doli mua juridiku, unë dhe sot e kësaj ditë se kam kuptuar. Ju doli fal notave të mira që ju kishit, nuk diskutohet, fal aksive tuaja. Por ma mëna që keni çuditur shumë njerëz kur ju donin që ta ndronit. Po pra, dhe sebeb që nuk e ndrova, u bë lodhja, 5 muaj unë kërkoja, nuk arrita dot. U bë edhe një xhaxhaj im i cili aso kohë ishte punonte në këto organet e punëve të brendshme, xhaxhaj i vogël i imi. Ai më thosha më, po jenë vetë kjo është dega më e mirë, të tërë duan këtë ti nuk e do. Dhe ai ndikoi në një farë mënyrë. Pastaj unë e lash me atë fushatën e ndrimit të degës dhe u bëra jurist. U bëra jurist. Ato vite të studimit besoj kanë qenë vite të bukura, pas mosha shumë e bukur. Por keni pasur dhe fatin që keni pasur dhe pedagog të mirë. Kemi pas profesor të mrekullueshëm, personalitete të shquara të kulturës dhe të shkencës shqiptare. Unë kam kënaqësinë të përmend disa prej tyre, edhe pse kam frikë se do harroj në njërin, po kemi pas profesor Vangjel Meksin, ish zëvendës prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë në periudhën e monarkisë. Kemi pas Alqiviat Lamanin, kemi pas një profesor Nathanaili, Andrea Nathanaili, i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm, edhe ky funksionar i lartë në gjykatën e lartë të Shqipërisë. Luan Omari, Arben Puto, Grigor Gjika, Zenullah Balanca, Skënder Begeja, Nazmi Biçoku, Nazmi Peza, Feti Gjilani, Dhimo Dhima, do me thënë njerëz që kanë bërë drejtësinë shqiptare, kanë bërë themelit e drejtësisë shqiptare. Natyrisht, më duhet ta them edhe këtë që për të mos hyrë në mos bërë një padrejtësi. Drejtësia shqiptare e kësaj periudhe e kohës pas luftës e kohës komunizmit, pati një shans të jashtëzakonshëm, sepse trashëgoi nga drejtësia e periudhës zogiste një themel të fuqishëm. Është një fakt i pamohshëm që regjimi zogist kishte të mirat dhe të këqijat e veta, anët pozitive dhe negative, por nuk mund të mohohet fakti që në atë kohë u prodhua legjislacioni i parë i shtetit modern shqiptar, u prodhuan kodet e para dhe u formuan njerëz me njohuri të thella juridike. Vazhduan studimet në Francë, në Itali, në Austri, në Greqi, në Turqi, në vende ndryshme dhe këta hodhën themelet e një legjislacioni dhe një sistemi gjyqësor dhe sistemi drejtësie në Shqipëri jashtëzakonisht shumë të konsoliduar. Dhe drejtësia e pas luftës nuk mohoi, nuk bëri zero drejtësinë e para luftës. Aq e vërtetë është sa që ne kishim profesor nga këta njerëz, unë përmenda Vangjel Meksin, Andrea Nathanailin, Alqiviat Lamanin, Kristo Çevi, kishin qenë dhe përpara. Dhe këta ishin thesare, ishin pasuria e madhe e drejtësisë shqiptare që ndikuan edhe në formimin tonë. Nëse mund të pretendohet që dikush për nesh u bë dikushi, kanë një merit absolute edhe këta profesorët tanë të mrekullueshëm, për të cilët unë vazhdimisht përsëris homazhet maksimale ndaj tyre. Profesor, ata ishin vetëm profesorët tuaj apo ishin diçka më shumë në marrëdhënie me ju? Bravo. Për ndërhyrjen që bët, ishin profesorët tanë, ishin kolegët tanë, ishin miqtë tanë, ishin shokët tanë, që nuk na ndanin nga asnjë. Ju nuk e besoni, po unë për shembull kur isha student në vitin e parë, në vitin e dytë të fakultetit, bëra një kumtes, mora pjesë në një konferencë shkencore që organizonte fakulteti dhe mora çmimin e parë në atë kumtes, që ishte një gjë e çuditshme dhe nuk e çonit në përmend. Nuk asun se çojnë në përmend pas të tjerës, ishte mundur një student i vitit të dytë të bëjë një kumtes dhe të marrë çmimin e parë në këtë kumtes. Dhe kjo ishte pikërisht merit e faktit që profesorët tanë na trajtonin shumë ngrohtë. Ne në atë kohë bënin nga këto aksionet e zboret dhe aty jetonin bashkë me këta. Ishit bashkë. Aty hanin bashkë, rinin bashkë, punonin bashkë dhe kjo ndikonte edhe për forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve, se njiheshin më nga afër. Qartë. Dhe
ato distancat të cilat nuk ekzistonin aso kohë me të drejtën, shuheshin fare në raportet tona me profesorët. Megjithëse këto raporte ishin shumë të mira dhe shuheshin distanca si thatë ju, ata sërish ishin rigoros tek kërkesa e llogarisë kur vinte fjala për mësimet. T'ju them dhe një sekret. Unë kam qenë nxënës i shkëlqyer, po unë isha dhe student i shkëlqyer. Një nga faktorët plus pse isha student i shkëlqyer ishte fakti që unë isha shumë mik me profesorët e mi dhe më vinte shumë rënd që unë të shkoja në auditor dhe të mos hapja gojën, të mos përgjigjesha në leksion. Kështu që unë punoja jashtëzakonisht shumë sepse marrëdhëniet shoqërore ishin marrëdhënie shoqërore, ama respekti për njëri tjetrin, ata për ne si student dhe ne për ata si profesor, ishte i pa diskutueshëm. Patjetër. Ndërkohë, do doja diçka dhe për familjen tuaj. Telespektatorët, teleshikuesit në fakt janë kurioz të dinë. Po. Duam t'ju zhveshim sot nga xhaketa e profesorit. Po. Si thash, unë jam fëmia i një nëne Olga Krisafi, dhe me origin nga Lungëria, e babait Lukan Krisafi, fola për ta. Ju jeni 4 djem? Jemi 4 djem, kemi domethënë 4 vëllezër, jam unë, pastaj pas me vjen Jorgo Krisafi, i cili ka qenë... Nëna juaj është rroftuar, me 5 burra në shtëpi. Është e vërtet, është shumë e vërtet, dhe në kushtet ku s'kishte as lavatriçe, as lavastovili, as kur gjë fare. Nuk ishte as një vajzë që ta ndihmonte. Edhe vllai im i dytë ka mbaruar për matematik fizik, ka punuar profesor në Universitetin e Gjirokastrës. Vllai i tretë ka mbaruar inxhineri pyjesh dhe ka qenë në drejtorin pyjore në Gjirokastrë dhe vazhdon të jetë atje. Vllai i tretë nuk bëri dot shkollë të lartë, për arsye se në atë kohë kur ai mbaroi shkollën e mesme ishte një rregull që kush ka marrë 2 apo 3 drejta studimi nuk mund të marrë të 4-tën dhe ai u privua nga kjo. Duhet të digjej. Po, dhe ai u bë tornitor. Por gjithsesi njëri me horizont dhe me aspirata për jetën. Ai punoi në Gjirokastër, pastaj kur hapën kufit ikun në Greqi dhe ndodhet atje në Greqi, në Athinë. Të katërt i ngjanit babait me inteligjencë natyrale? Babait e mamasë dhe mamaja ka qenë e jashtëzakonshme. Mamaja ka qenë një grua inteligjente, patjetër, derisa ka edukuar 4 djem të tillë. Me një memorie fantastike dhe me një kulturë të jashtëzakonshme. Nga keni marrë më shumë ju, profesor, nga babaja apo nga nëna, apo i keni mbledhur tiparet më të mira? Unë gjaj nga mamaja në tipare, kështu, por në pamjen e jashtme. Po, por kam këmbguljen dhe vendosmërinë e babait dhe durimin e atij. Pastaj të vi tek familja aktuale. Po, patjetër që po. Unë jam martuar me Evgjenin, një shoqe që e njofta kur isha në vitin e 3 të universitetit. Në fakultet, pra? Po. Kemi një jetë të gjatë, që në vitin 1970 jemi martuar. Dhe ju uroj shumë vite të lumtura së bashku. Kemi 2 fëmijë të mrekullueshëm, kemi Elonën, që ajo ka zgjedhur profesionin e babait, është bërë dhe ajo juriste, dhe Florentin, i cili ka mbaruar art design, një profesion shumë interesant dhe shumë të bukur, dhe cilin ai e zotëron në perfeksion. Ka një studio të vetën, me cilën punon, ka klient që nga Amerika, Kanadaja, Anglia, dhe kam edhe një nip dhe një mbes, ose një mbes dhe një nip, janë bërgjysh, që janë dashuri shumë e madhe. Ti se merë do të me më, sa është mbesa ime është 26 vjeçë dhe punon të avokati i popullit, është asistente shumë e madhe, sepse janë dhe shumë të mirë, janë bërë të mrekullueshëm, janë bërë shumë të zotë në profesion, kanë mbaruar shkollat me rezultate të shkëlqyera, kurse nipi është në Gjermani, tani mbaron atë bachelor për industrial economic, atje dhe edhe ai me rezultate shumë të mira aty, me gjuhë të huaja, me të zotë të vetës. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Patjetër që po. Do t'ja një sekret. Ju erdhi mirë që vajza juaj Elona dhe Mbesa morën profesionin tuaj? Më erdhi shumë mirë. Ju ka ardhur mirë? Po, më ardhur shumë mirë, bile në fisin ton kemi shumë jurist dhe kjo më çon mbrapa në kohë, sepse origjina e familjes tonë është nga Bizanti. Dhe unë kam zbuluar në këto, unë jam edhe historian përveç se jurist, kam zbuluar që në rrethin e njerëzve që formojnë atë nuklin fillestar të familjes tonë, familjes Krisafi, ka pas shumë general, mjek dhe avokat, jurist. Keni shkuar pra, keni ndjekur traditën e familjes së lashtë. Në një nga këto drejtimet e familjes. Dhe jo vetëm që unë, vajza ime dhe mbesa ime jemi jurist, për edhe në fisin tim kemi disa jurist. Dhe shpesher ju propozoj atyri, them, po më lidhuni
krijoni një studio ligjore dhe bëni një studio ligjore Krisafi. Ndoshta duhet mbledhur të urtët juristë për të bërë ndoshta për të dhënë edhe ndihmë ndoshta aty ku duhet. Sigurisht, tamam. Në institucionet ndryshme. Megjithatë, do të ndalemi pak tek, nëse do të themi, sekretet e profesionit tuaj. Ju keni mbajtur shumë detyra dhe shumë funksione, unë e thash në fillim të intervistës, por do doja të dija që, nëse ju do të na tregoni në fakt, gjatë kohës që keni qenë ministrit jashtme, për shkak të funksionit tuaj, keni qenë prezent pothuajse në të gjithë delegacionet që janë dërguar nga Shqipëria në lidhje me marrëdhëniet me shtetet fshinje, me shtetet e mëdha, dhe besoj që keni pafund gjëra për të thënë, por jo të gjitha tregohen, në fakt që disa janë sekrete shtetërore, por besoj që disa ju kanë lënë mbres dhe ato që ja vlen për treguar për teleshikuesin, nëse mundeni të na i tregoni. Dua të them një gjë, puna ime në Ministrinë e Punëve të Jashtme ka qenë një nga pjesët më të bukura të jetës time. Ka qenë e tillë për arsye se pavarësisht sistemit, që ishte një sistem diktatorial me ato problemet që dijen tani dhe s'ka nevojë të kthehemi. Janë bërë përpjekje të sinqerta, të padiskutueshme që ky vend të mbetej ky vend, të mos cënohej nga të tjerët, sikur se kishte ndodhur më përpara. Dhe në këtë drejtim një kontribut të rëndësishëm ka dhënë edhe Ministria e Punëve të Jashtme. Ishte indikacion shumë i rëndësishëm, patjetër. Kishte mbledhur aty profesionistë të klasit parë. Njerëz që kishin studiuar në shkollat më të mira jashtë shtetit, një pjesë vinin nga shkollat perëndimore sepse ishin brezi para luftës, si Fjalavien, Bersht, Pylla, Nesti Nace, Reis Malili është i brezit pas luftës, është më vonë, po Halim Budo e të tjerë, dhe pastaj vjen brezi këtyre njerëzve që u formuan në ish Bashkimin Sovjetik dhe në disa nga këto vendet e Europës lindore, të cilët kishin një formim solid, të kompletuar, dhe një idealizëm të padiskutueshëm, një detarizëm që nuk mund të vihesh në pikpyetje. Por dhe një reputacion të tyrin personal. Një reputacion të jashtëzakonshme. Ne kemi ndjerë, unë vajta 22-23 vjeç vajta në Ministrinë e Jashtme. Dhe e kemi ndjerë ne atë përkushtimin, reputacionin dhe profesionalizmin e jashtëzakonshëm të tyre. Profesor, ju është dashur të punoni një dikaster shumë të rëndësishëm, siç e thatë, por të mos harrojmë edhe në vite në të cilat Shqipëria jo pak probleme ka pasur. Kemi pasur marrëdhënie jo të mira fqinjësie, në fakt duhet përmendur për fat keq. Marrëdhëniet Shqipëri-ish Jugosllavi kanë qenë marrëdhënie të tmerrshme. Shqipëri-Greqi, po kështu kemi pasur shpesh herë mosmarrveshje me këto shtete. Edhe ishte pikërisht Ministria e Jashtme e cila duhet të ruante raportet, duhet të ruante balancat. Është absolutisht shumë e vërtet kjo. Kur kam qenë aty unë, marrëdhëniet nuk kanë qenë kaq shumë të vështira, sepse kishte filluar një lloj detante edhe në arenën ndërkombëtare dhe ajo reflektohej në një farë mënyrë edhe këtu në rajon, në Ballkan. Edhe pse udhëheqja shqiptare asaj kohe kishte ato problemet e veta dhe atë fodullëkun karakteristik të periudhës që jemi ne jemi qendër e marksizmit, por megjithatë do duhet të harmonizohej me disa qëndrime të përgjithshme. Kështu që ajo fryma e detantës u reflektua edhe këtu. Dhe nëse flasim për marrëdhëniet me Jugosllavin, me ish Jugosllavin, kishte probleme vazhdimisht, por këto probleme ne përpiqeshim t'i zgjidhnim nëpërmjet këtyre rrugëve paqësorë që quhen. Funksiononin disa komisione të përbashkëta, komisioni i përbashkët shqiptare Jugoslav për ekonominë ujore, që trajtonte problemet e shfrytëzimit dhe mirëmbajtjes së ujrave kufitare, duke filluar nga liçeni i Prespës, i Ohrit, ujrat e lumit Drin, të lumit Buna, të liçenit të Shkodrës e të tjera. Për të gjitha këto, çdo gjë zgjidhej me negociata, me bisedime, edhe ne kemi pas marrëveshje dhe marrëveshje të cilat janë respektuar. Ju kemi imponuar atyre të respektonin dhe ne kanë imponuar të respektojnë. Ashtu, kemi pas komisionet e kufirit, që ishin gjithashtu komisionet shumë të rëndësishme. Ishte komisioni i rindërtimit, riparimit dhe mirëmbajtjes. Komisionet e kufirit ka pasur më shumë nga Ministria e Brendshme. Po patjetër, po kanë qenë më të vështira ndoshta. Më të vështira sepse kur flitet për mirëmbajtjen e ujrave të përbashkëta, diçka më ndryshe, po aty te kufiri pastaj kufit thoshte ai që ishte në krye të asaj. Tek piramida nuk lëvizej. Po, nuk i lëmë janë të paprekshëm thoshte, edhe të paprekshëm duhet të jenë kufit në fakt. Por këto komisionet
Komisionet bënin një punë për të sfumuar, për të sheshuar, se në fundin këto komisione kush kanë? Ishin njerëz si puna ime, si pune kolegëve tanë. Edhe merreshin vesh, edhe ata të ish Jugoslavët, edhe grekët, të tillë ishin dhe ne ndërtonim edhe raporte njerëzore me njëri tjetrin. Dhe pavarësisht direktivave që merrin qoftë ata qoftë ne, në fund të fundit ne përpiqeshim të fusim logjikën në mes dhe argumentin e fuqishëm juridik, historik dhe dokumentacionin që përdoren nga të dyja palët. Dhe kështu i kemi zgjidhur dhe trajtuar problemet, qoftë sa i përket rindërtimit, riparimit dhe mirëmbajtjes së piramidave, sepse kufiri tregoi me piramida. Piramidat mund të dëmtoheshin nga rrëshqitet e dherave, nga devijimi i prenjve, i lumejve, nga natyrore plotë, cilat mund të dëmtonin. Kështu përpiqeshim të sfumonim problemet që vinin nga këto incidentet. Vriteshin njerëz në kufi, kalonte pa dashur atë kufirin, shetasyrin me ta dhe e qellonin e vrisin ata. Dhe anasjeltas. Dhe për të gjitha këto bëheshin përpjekje që të mos asarojë më tej ngjarja, të mbyllej në një farë kuptimi. Të uleshin tonet në një farë mënyre. Dhe episodet janë të pafundme në këto, edhe vështirësitë janë të pafundme. Patjetër, përveç krijimit të këtyre marrëdhënieve njerëzore që ju thoni, keni pasur momente të vështira? Ka pas momente shumë të vështira. Shumë të vështira në këto lloj raportesh. Për shembull, ishin duke biseduar me fqinjët tanë jugor. Ata gjithmonë kanë mbrojtur idenë që kufiri shqiptar o grek nuk njihet nga pala grek. Dhe dokumentacioni që është prodhuar nga diplomacia e fuqive të mëdha të kohës për saktimin e kufive, duke filluar që nga viti 1913, 1925, 1926, konsiderohej i paqen prej tyre. Dhe më kujtohet një herë ishim në Athinë, në bisedime me ta dhe do të bisedonim dhe do të përcaktonim këto procedurat e caktimit të kufive, ose më mirë themi, ridemarkacionit të kufive, përcaktimit të kufive. Dhe ju thamë që do të bëjmë këtë mbi bazën e dokumentave që kemi. S'ka dokumenta, thënë ato. Po si s'ka dokumenta, kemi dokumenta, i kam unë këtu, dhe hapa çantë, kisha marrë një çantë shumë të madhe, dhe nxora aty protokollet e Firenës me të gjitha hartat e këto. Ata më thanë, të lutem shumë hiqi këto dokumenta, ne nuk i njohim, s'kemi punë me këto. U krijuan situatë shumë e vështirë, sepse çfarë do bësh? Kufiri duhet saktuar, se ndonin njerë muaj, njerë 2-3 muaj, ikte një jetë njeriu, kotë se koti për këtë arsye. Ndërkohë duke si kur dilte jashtë logjika, nuk funksiononte më logjika, ndërkohë një palë kishte dokumenta tjetra si pranonte. Dhe ne gjetëm kompromisin, pastaj thamë, mirë, dakord, nuk do t'ju referohemi këtyre dokumentave, por do të punojmë mbi bazën e tyre. Edhe kështu e zgjidhëm, patëm mirë kuptimin dhe të palës tjetër, dhe për hir të së vërtetës do të themi që marrëdhëniet tona në këto lloj organizmash kanë qenë shembullore. Kanë qenë shumë të mira. Ata ishin miq tanë, bashkëpunëtorët tanë dhe ne ishim miq të tyre, bashkëpunëtorët të tyre. Megjithatë, keni pasur momente ku nuk është dhënë zgjidhje? Po, ka pasur. Kam një moment të tillë nga që i takon periudhës kur sapo kishte rënë komunizmi. Ishim në Athinë për të biseduar për marrëveshjen konsullore. Marrëveshja konsullore trajton hapjen e konsullatave dhe zgjidhjen këtyre problemeve të qytetarëve. Ishte një marrëveshje e domosdoshme. Unë isha kryetari i delegacionit shqiptar dhe kishim zhvilluar disa raunde negociatash në Tiranë, në Athinë dhe s'kishim arritur dot në rezultat. Kur sa ra komunizmi, ishte akoma kryetar shteti Rami Zalia, ishte ministër i punëve të jashtme, ishte bërë Muhamet Kaplani, kolegu dhe miku im, i asaj kohë, dhe ne shkuam në Athinë për të zhvilluar bisedimet. Dhe me mendimin që të ta mbyllim këtë punë, se gjithë teksti i marrëveshjes ishte përfunduar, vetëm nuk binin dakord se sa konsullata do hapte pala greke dhe sa konsullata do hapnin neve. Ishte çështje numrash. Ishte çështje numrash dhe ne rezervoheshim të kishim sa më pak, sepse kushtet e Shqipërisë asaj kohe ishin, s'kishte siguri në vend. Nuk kishim njerëz që të merrin përsipër të garantonin jetën e konsulve grek këtu në Shqipëri. Dhe prandaj u tham që ta fillojmë një ju dhe një ne, dhe pastaj dora dorë duke parë mund të hapin edhe konsullata të tjera. Mi po pala greke donte, jo, nuk donte, një donte më shumë, donte një në Vlorë, një në Gjirokastër, një në Sarandë, edhe një, nuk e kam iden, Korçë. Nuk gjonte dakordësia, pra. Dhe kjo ishte bërë shkak që bisedimet gjithmonë kishin dështuar. Kur shkojmë aty në Athinë, kësaj radhe, e mora fjalën unë dhe përsërita sërish të njëjtin refren që jemi dakord që t'i hapim më një herë konsullatat, një në Gjirokastër dhe një në Jani. Neve në Jani, juve në Gjirokastër. Ai homologu im ishte një profesor i SDE ndërkombëtare,
dhe ai si puna ime, se edhe unë jam profesor i drejtës ndërkombëtare, shumë i mirë, i mrekullueshëm, filloi të më lutej, aman Ksenofon, po të hapim tek këtu se tash kemi kaq kohë që flasim, besoj do ta arrijmë këtë punë. Jo, i thashun, kaq të do hapim. Ndërkohë kërkon fjalën një nga anëtarët e delegacionit, i cili i thot kryetarit vetë, mund ta marr fjalën, merrej thot ai. Edhe më thot mua ky kryetari thot, japim fjalën filanit. Po i thash, e merr fjalën ai dhe ai bëri një ndërhyrje të çuditshme që nuk është shumë diplomatike. Tha, unë sa i ta kuptoj do se si ishte mundur që kryetari i delegacionit shqiptar, miku im, se ne ishim dhe miq me të, miku im, Krisafi, guxon dhe të mbaj këtu një qendrim që është në kundërshtim me orientimet që ka marrë ai nga qeveria e vet. I thash unë, zotëri, i thash, stop, mos vazhdo më tutje. I thash homologut kryetarit të palës, i thash, unë kërkoj fjalën, i thash, dhe nuk dua që të vazhdoj më tej kolegu të flasit, sepse bëri një ndërhyrje, i thash, të pahishme. Pa vend. Si ishte mundur që ai të di se çfarë orientimesh ka marrur nga qeveria ime. Ku di ai se ç'kam unë këtu në këtë çantën time, se ç'a shkruhet në letrat që janë brenda çantës time. Edhe prandaj i thash, unë i ndërpres bisedimin dhe dua të komunikoj me qendrën, me Tiranën, për të parë se çka ka ndodhur. Edhe unë ndërprem bisedimet, ai më lut më ata, po mirë, se ne kemi lënë të ham një drek, të ham drekën s'pakoj, thash, ham drekën, të ham dhe darkën. Ne mbetemi prapë miq, thash. Këto janë bisedime që bëhen për arsye të caktuara dhe për qëllime të caktuara. Prandaj dhe aty kur po hanin drekën, unë e takoj këtë dhe i thash, morë ti, i thash, s'po e përmendemi për arsye etike, ç'ishte ajo që bëre ti? Po ç'ishte ajo që bëre ti? Më tha, si ajo që bëra unë? Po i thash, e ke gabim, i thash. Ku e di ti se porosi ka marrur nga Tirana? Unë i thash, i kam porosit nga kryetari i qeverisë dhe nga kryetari i shtetit. Në atë kohë kryetari i shtetit ishte Rami Zalia. Dhe s'mund të bëje në atë kohë gjëra me kokën tënde, kurrën e kurrës. Patjetër. Dhe në atë relacionin që kishte dërguar Rami Zalis dhe në përgjigjen që vinte nga Rami Zalia ishte që do hapet një konsullat shqiptare. Ne janë edhe një konsullat greke në Qiriako. Tha, por ne tha kemi të tjera informacione, tha që është rënë dakord, qeveria shqiptare ka rënë dakord që të hapen 3 konsulata greke në Shqipëri. Jo i thash. Unë nuk e kam. Unë se kam këtë. Prandaj unë të lutem, i thash, që të mbetemi miq mos bëhet ky incident shkak, i thash, që të acarojmë marrëdhëniet. Gjithsesi ne u kthyem mbrapsht dhe marrëveshja nuk u bë pastaj pas disa muajsh. Ju keni qenë sërish pjesë e grupit ose negociatave të gjata në fakt e kthimit të arit në Shqipëri. Kanë qenë negociata të vështira, të gjata, ku ju sërish keni pasur fatin të fajsonin Shqipërinë. Unë kam qenë punoj si ministri i punëve të jashtme, drejtori i drejtorisë juridike konsullore dhe traktateve ndërkombëtare dhe me këtë atribut kam marrë pjesë në shumë bisedime. Një ndër to ka qenë pikërisht bisedimet me anglezët për kthimin në Shqipëri të një sasie prej 1574 kg arë. Bisedimet filluan në vitin 1985, pak javë para se të vdiste Enver Hoxha, dhe do të vazhdonin deri vonë, deri në vitin 1997. Këto bisedime kanë qenë, filluan shumë mirë, jashtëzakonisht shumë mirë, një atmosferë konstruktive, sepse edhe qëndrimi ynë në këto bisedimet në fillim fare ishte një qëndrim luajal, edhe nuk u krijuan ngërçe. Dhe përshtypja ime ishte që ne me pak përpjekje mund ta kishim mbyllur çështjen e kthimit të arit në Shqipëri, që në bisedimet e Parisit të vitit 1985. Diçka ndodhi këtu në Tiranë, që nëse kemi marrë vesh, po e kemi marrë me mend më shumë, që dikush nga ata që punonin në Komitetin Qendror dhe që ishin pranë Rami Zalis, kryetarit shtetit, nuk ishte shumë i kënaqur që bisedimet po esin mirë dhe që ne po avanconin dhe po shkonim drejt konkludimit të zgjidhjes së çështjes. Dhe sepse ai kishte edhe një pozicion të caktuar aty në Komitetin Qendror dhe donte ta merrte ai lavdin e përfundimit të këtyre negociatave. Kurse në këtë delegacion bisedimet i kryesonte Andon Bërxholi, një bashkëpatrioti im nga Qiriako, njëri shumë i mirë, diplomat i spikatur, dhe s'donte ta merrte Andoni këtë lavdi. Merit, pra. Dhe na japin urdhër që të kthehemi. Ne ishim në bisedime në ambasadën angleze në Paris, ishte ora 5-6 darkës, na vjen porosia, na vjen telefoni nga ambasada jonë në Paris që
ndërprerni bisedime se nesër në orën 7:30 duhet jeni në Tiranë. Çka ka ndodhur? Ne s'kishim mbaruar as po, ne ishim në rrugë të mbarë, po bisedoni. Dhe ku të vihet nesër, ku kisha aeroplan të vjen nga Parisi të vjen në Tiranë. Kemi bërë një aventurë të tërë, u gjet një avion që u nis në orën 10 nga Parisi, përfunduam në Vjenë, nga Vjena pastaj me makinë shkuam në Budapest. Në Budapest ishte linja Malev që vinte një herë në 2 javë, qelloi që atë javë do të vinte dhe erdhëm tek në mëngjes këtu të palartë, paruar të zyra Ramizalis. Po ndërkohë gjatë momenteve që ju ktheheshit në Shqipëri, kishit dyshime brenda vetes, kishit një lloj frike, një lloj çfarë ka ndodhur, pse po na kthej? Ne ishim të bindur që s'kishim gabuar, sepse gjithë qëndrimi ynë ishte sipas atyre platformave që ishin miratuar që nga Ramizalia lart. Por sidoqoftë, në ato kohë çdo gjë ndodhi. Është fjala për vitin 1985, janë kohë shumë të vështira. Dhe ishim me shumë frikë, tham, hyjmë te zyra Ramizalis, po a do dalim? Pa hekura në duar. Kur hyjmë aty, filluan qortimet, filluan kritikat dhe i tham, po ç'kemi bërë? Ne ja ku i kemi gjitha këto qëndrimet. Ne jemi në rrugë të mbarë për të zgjedhur. zgjedhur. Pastaj Ramizalia, për cilin unë kam mendim pozitiv, arsyetoi, tha, mirë, tha, mund të kishit treguar pakës më të vendosur. Qa vendosmëria mund të bëj, ne donim të zgjidhim problemi, sepse ishte një problemi i bartur në vite që kishte ngrirë marrëdhënie shqiptaro-britanike, marrëdhënie shqiptaro-amerikane, për të cilat kishte në atë kohë një atmosferë pozitive pro këtyre marrëdhënieve. Por problemi i arit nuk i linte këto marrëdhënie të avanconin. Dhe pastaj u larguam në zyrat tona, normalisht, filluam përgatitjet. Ndërkohë në momentin që u ndat nga pala tjetër u zut ngushtë, kërkuat një skuza, një... Po, pa diskutim, i tham që nuk dini çfarë t'i thoni. Ne na duhet të kthehemi për probleme që s'kan të bëjnë me këto bisedime, i tham dhe kërkojmë mirëkuptimin tuaj, do t'ju njoftojmë për raundin tjetër të bisedimeve. Do takohemi sërish. U takuam pastaj prapë me ta. U takuam shumë herë, po pa rezultat, sepse ne u rikthyem mbrapsht në qëndrimet tona ndaj palës tjetër. Pra nuk u vazhdua, po u rikthye nga fillimi. Kaluan gati një 7-8 vjet dhe pastaj u rivendosën marrëdhëniet në New York. Aty ambasadori ynë në New York, Bashkim Pitar, ka kontaktonte me ambasadorin anglez dhe u rifilluan këto. Dhe ne vazhduam pastaj me disa takime të tjera, u takuam në Gjenev, u takuam në Rom, disa herë, derisa në Rom në vitin 1992 e zgjidhëm në letër, formalisht, po u deshkaloni dhe 5 vjetë tjera që të zgjidhej përfundimisht problemi i arit. Po për bisedimet me palën gjermane në lidhje me reparacionet e luftës? Po, dhe kjo ishte një temë tjetër që kishte të bënte me një çështje të cilën politika shqiptare donte ta shfrytëzonte, qoftë arin, qoftë reparacionet e luftës, sepse gjendja ekonomike në vend ishte jashtëzakonisht shumë e vështirë. Kishte një varfëri ekstreme, kishte probleme që reflektonin në pakënaqësinë e njerëzve ndaj pushtetit. Dhe u mendua që duke ngacmuar Anglinë, duke ngacmuar Gjermaninë, mbase marrim në një gjë prej atyre dhe përmirësojmë pak jetën ekonomike. Dhe në këtë drejtim Ministria e Jashtme përpiqej të jepte kontributin e vet. Dhe ne që ishim aty po ashtu kontributin ton modest. Në këto të arit janë kontribute disa vjeçare që un kam shkruar edhe një libër për këtë me titullin Në kërkim të arit. Dhe pastaj kjo fotoja këtu dhe ato që dolën pak më parë kanë të bëjnë me kohën kur unë isha ambasadori i Shqipërisë në Kombet e Bashkuara në Gjenev. Do t'i komentoj më pas, mos keni merak, do t'i komentojmë. Po. Dhe pjesë e këtyre negociatave ishte bisedime me gjermanët. Filluan ato bisedime me gjermanët, u zgjatën tej mase, nga ana jonë ishte një qëndrim i drejtë dhe parimor, por në diplomaci nga ndonjëherë je detyruar të bësh dhe kompromise. Edhe duhet gjesh atë marzhin e domosdoshëm të kompromisit, as të mos shkelësh rënd parimet e tua, po as edhe të mos qëndrosh i ngurcuar në qëndrime që të privojnë nga mundësia zgjidhjes së problemit. Përshtypja ime është që nuk u veprua shumë mirë në këtë rast me gjermanët. Unë kam qenë pjesërisht pjesë e delegacionit shqiptar. Vetëm përsa i përket aspekteve teknike, formulimit të këtyre akteve që unë shkruan për të rivendosur marrëdhënie diplomatike me Gjermaninë, dhe ishte një ngjarje e gëzueshme, po e them me kënaqësi dhe me gojën plot këtë. Ne u gëzuam shumë atëherë, si punojës të Ministrisë së Jashtme, edhe kur këto problemet me Anglinë po ecën mirë, ne prapë ishim shumë të kënaqur. Dhe erdhi një kohë pastaj që ne nuk morëm reparacione nga Gjermania, morëm një shumë simbolike, 10 milion Deutschmarka ndihmë teknike dhe 10 milion Deutschmarka kualifikime, specializime të njerëzve tanë në Gjermani. Në krahasim me kërkesën tonë që ishte shumë e lartë,
ishte pothuajse asgjë kjo. Por vetëm 10 milion ishin kesh në fakt, sepse të tjerat. Por vendosja e marrëdhënieve diplomatike me Gjermaninë ishte një shans i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, sepse ajo i hapi rrugën një bashkëpunimi të gjerë, të thellë, shumë të frutshëm dhe një miqësie të fuqishme midis shqiptarëve dhe gjermanëve. Dhe unë kam punuar në Ministrinë e Jashtme, pastaj kam punuar këshilltar diplomatik i kryeministrit të Shqipërisë dhe jam në dieni se çfarë avantazhe erdhën nga marrëdhëniet dhe nga marrëveshjet me Gjermaninë. Disa qindra miliona euro apo dëçmarka ishte kontributi i Gjermanisë për rimëkëmbjen e ekonomisë shqiptare të shkatruar në periudhën e postkomunizmit. Dhe kështu që ishte fat që u rivendosën marrëdhëniet me Gjermaninë. Edhe vazhdon sot tek sa ditë Gjermania një aleat shumë i mirë dhe shumë i dashur për shqiptarët. Gjermania, Anglia, në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë partneri ynë kryesor strategjik, janë fati i Shqipërisë sipas mendimit tim. Dhe një fat që i mungoi Shqipërisë për një gjysmë shekull dhe i mungoi kot, për një qëndrim stoik të pa motivuar. Unë i kam studiuar këto dhe i kam shkruar në për librat e mi, dhe me të drejtën ndjej keqardhje, si ishte mundur që nuk u gjenden 5-6 burra të mençur që t'i mbushin mendjen e Enver Hoxhës, që të arrinte një kompromis të caktuar. Që këto aleancat ishin të hershme, pra. Mos ishin ndërprerë marrëdhëniet me këta. Shumë drejt e thatë, shumë saktë. Marrëdhëniet e Shqipërisë me Amerikën, marrëdhëniet e Shqipërisë me Anglinë ishin të hershme dhe ishin të frutshme që në atë kohë. Ishte e pafalshme që pas luftës, në një kohë kur lufta na bashkoi si aleat kundër të njëjtit armik, fashistëve dhe nazistëve, duhet na ndante fill pas luftës na rinte 50 vjet larg njëri tjetrit. Një politik e cila bëri punën e saj për 50 vite. Profesor, do t'ju kërkoj edhe pak momente hapësirë publicitare, të më falni, dhe do të rikthehemi sërish. Publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, me profesor Ksenofonin. Është kënaqësi shumë e madhe në fakt, po nuk po menaxhojmë dot minutat sepse kemi shumë gjëra për të thënë. Ndërkohë unë thash edhe para pak, ju keni qenë pjesë pothuajse të gjithë delegacioneve që keni përfaqësuar Shqipërinë. Keni parë marrëdhëniet e Shqipërisë me të gjitha shtetet, me fqinjën sidomos, ku problematikat kanë qenë më të mëdha, me shtetin fqin Greqinë, me të cilët na lidh në fakt një miqësi shumë e lashtë. Unë kam edhe një motiv personal për të thënë që marrëdhëniet me Greqinë duhet të jenë shëmbullore, duhet të jenë shumë të mira. Dhe janë në një farë kuptimi, se nuk shkojnë gjërat vaj. Megjithatë popujt kanë ato dashuritë e tyre midis njëri tjetrit, kështu që shumë e saktë. Grekët dhe shqiptarët janë popull vëllezër, popull miq, nuk kanë asnjë problem. Patjetër. Këto marrëdhënie i ka trazuar herëherës politika, qarqe të caktuara politike, atje apo dhe këtu herëherës kanë intoksikuar këto marrëdhënie, kanë dëmtuar ndjenjat e mirëfillta të miqësisë së shqiptarëve ndaj grekëve dhe anasjelltas, dhe kanë traumatizuar për periudha të caktuara kohe këto marrëdhënie që normalisht dhe pa asnjë arsye nuk duhet ishin siç kanë qenë herëherës. Sigurisht. Fatmirësisht ka vite që këto marrëdhënie janë të mira, janë pozitive, edhe politika greke mban qëndrime konstruktive dhe është dëshirë e të gjithë shqiptarëve që kjo politikë të vazhdojë në këtë frym. Me sa duket dhe hapja e kufive bëri punën e saj, shqiptarët në Greqi, grekët në Shqipëri më pak, po sido që tjetë. Jo, ka plot grek dhe këtu. Sigurisht, po ne shqiptarët ama kemi bërë një. Dhe grekët këtu janë pritur jashtëzakonisht shumë mirë, me shumë misi. Unë kam qenë fjallavjen për pak kohë avokat, kur u largova nga Ministria e Jashtme për pak kohë, që kalova në Fakultetin e Drejtësisë, dekani i Fakultetit e Drejtësisë, avokat dhe klientë mi kryesor kanë qenë grek, dhe kemi pas marrëdhënie të shkëlqyera, të mrekullueshme. Absolutisht, janë dy popull të cilat kanë histori me njëri tjetrin. Pra, marrëdhëniet Shqipëri-Greqi nga çdo pikpamje duhet jenë marrëdhënie shëmbullore. Nuk kanë asgjë për të ndarë shqiptarët e grekët. Janë popull vëllezër, janë gjendur njëri tjetrin në gjitha momentet më të vështira. Në revolucionin grek, shqiptarët që janë faktor i rëndësishëm. Në kohën e vështirë të luftës italo-greke, shqiptarët ju hapën rrugën grekëve, ju hapën kufit e dyrt grekëve. Në fshatin e babait tim, për shembull, rinin grek aty në kohën e luftës italo-greke, ushqeheqin grek aty. Pra, nuk ka motiv që këto të jenë të këqija. Dhe unë do doja që politika të jetë pakës më emancipuar, më qytetare, më europiane, më ekos, më moderne, të mos hapi sëndukët e gjyshrëve, stërgjyshrëve tanë,
dhe të marrë aty platformat e atyre kohëve për të krijuar Shqipërinë e madhe, apo Greqinë e madhe, apo Serbinë e madhe. Ka ikur kohë e tyre. Të dëgjoj pak sa më shumë zemrat edhe mendjet e popullive. Bravo, unë të falenderoj shumë për I falenderoj unë për profesor në fakt. Që e thatë të gjë. Pra të dëgjojnë tamam, na dëgjojnë ne, të dëgjojnë popullin. Popujt e duan miqësinë me njëri tjetrin. Në gjithë Ballkanin, në gjithë Ballkanin, popujt duan paqe. Dhe këto aspirata janë dhe të institucionalizuara. Në vitin 1814, 808, 807, 814 u krijua një shoqat, një aleancë ballkanike, që quhesh Filiqi Heteria, dhe shoqata e miqve, përbej nga grek, nga shqiptar, nga ukrainas, nga bulgar, dhe gjithë qëllimi i tyre ishte krijimi një federate ballkanike. Pra në këto gjurmë duhet të ecin politikanët tanë sot. Të dëgjojnë zëmrat e qytetarëve, njerëzve të thjeshtë. Të njëjtën gjë duhet themi edhe për këta fqinjtë tanë të veriut, që kanë bërë shumë zullume për hir të së vërtetës. Lufta e Kosovës është një tmerr i vërtet, është një vepër e pa hishme, e pa palshme, është një krim kundër njerëzimit, por iku, kaloi, tash. Historia ka treguar në fakt që janë lënë pas krave shumë gjëra, dhe ndoshta ka ardhur koha të lihen pas krave. Ka ardhur pikërisht do të thosh, ka ardhur koha që duhet i harrojnë këto gjëra dhe duhet të lënë pas atë gjuhë që nuk flet për miqësi, që nuk flet për pajtim, po që ngjall instinktet e skaluarës. Patjetër. S'ka se si. Duam s'duam, kemi jetuar me serbët, kemi jetuar me malazes, kemi jetuar me bulgarët, kemi jetuar me grekët, me maqedonasin, me të gjithë. S'ka se si ta mohojmë këtë gjë. Dhe politika duhet të kthehet këtu. Të njëjtën gjë duhet themi për marrëdhëniet me Italinë, cilat kanë një tjetër dimension, një tjetër fokus. Marrëdhëniet me Italinë që pas lufte kanë qenë përgjithsisht pozitive, pa probleme. Pa probleme. Edhe pse Italia e pushtoi Shqipërinë dhe e pushtoi jo një herë, po edhe në kohën e luftës së parë botërore dhe në kohën e luftës së dytë botërore, por shqiptarët janë një popull sipas meje shumë i emancipuar, shumë i kulturuar, shumë i kultivuar, një popull shumë modern, shumë qytetar. Dhe që na duan fund, dhe treguan edhe tashmë me fondet që ata dhanë për tërmetin. Po, bravo. E treguan veten e tyre se sa lidhje kanë me popullin shqiptar. Dhe ne ju kemi ofruar gjithmonë miqësi atyre. Me italianët kjo gjë ka ecur një çik më mirë sipas mendimit tim gjithmonë. Dhe kjo duket në faktin që Dhe ju keni qenë pjesë e negociatave për detin. Po, unë kam qenë kryetari i delegacionit shqiptar gati 7-8 vjet, 9 vjet vajtën ato negociata për të ndarë detin Adriatik dhe një pjesë detit jonë me italianët dhe negociatat ishin të vështira, por shumë konstruktive. Do me thënë nuk ishte marifete e hile të ndryshme që përdoreshin aty ne ndaj atyre dhe ata ndaj nesh. Ishin negociata që u mbështetën mbi parimet themelore të së drejtës ndërkombëtare dhe të së drejtës së detit. Negociata që respektuan legjislacionin italian dhe legjislacionin shqiptar dhe ato u konkluduan me një marrëveshje që u nënshkrua në mbarim të këtyre negociatave. Profesor, thashë para pak, nuk po menaxhojmë dot minutat. Kemi pasur negociata siç thamë me italianët për detin, kemi pasur me grekët për lumin Vjos, që është edhe kjo shumë e rëndësishme, absolutisht dhe ju keni qenë pjesë. Megjithatë, kemi pasur sërish bisedime me grekët për detin. Dhe më kanë qenë pafund negociatat dhe bisedimet, dhe ju keni pasur fatin që t'jeni pjesë të gjitha këtyre delegacioneve, dhe nëse do të rinim këtu, unë mendoj që nuk do na dilte një ditë e tërë, në fakt, duke treguar për gjitha negociatat. Do duhet ky zjarri që digjet të mbaroj nesër. Do t'i fusim dru pafund zjarrit. Megjithatë mua më vjen shumë mirë që po tregojmë disa nga detajet e këtyre negociatave dhe përpjekjeve që ju keni bërë së bashku me kolegët tuaj, keni bërë më të mirën e mundshme që ju mund të jepni nga vetja juaj. Unë shpresoj që po, domethënë dhe sinqerisht që jemi munduar bashkë me shokët e kolegët e mi që të bëni më të mirën e mundshme. Por ju keni qenë edhe ambasador në Gjenev, në OKB. Edhe ato nuk kanë qenë vitet lehta. Kanë qenë vite shumë të vështira, sepse koincidoi që unë vajta në Gjenev fill pas ngjarjeve të tmerrshme të 97-98-s këtu në Shqipëri, që morën trajtat e ballafaqimeve të dhunshme dhe që pati edhe viktima dhe kur unë me cilësinë e ambasadorit në takimet e njohjes me ambasadorët aty dhe më kujtohet një episod kur takova ambasadorin italian, një buri mrekullueshëm, një shoku im, dhe kur unë i tregova atij që po vija nga Tirana, ku në Tiranë pati zhvillime të tilla dhe pati të vdekur, ati shkuan lot nga sytë dhe unë u emocionova te masë si një njeri i tillë që dëgjon çka po ndodh në Shqipëri dhe reflekton në këtë mënyrë duke nxjerrë lot nga sytë. Kjo ishte një ngjarje. Ngjarja tjetër ishte lufta në Kosovë.
Dhe unë konsumova një pjesë të mirë të kohës time në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në organizatat e tjera ndërkombëtare në Veselin Gjenev, duke ju përkushtuar Kosovës. Kam dhjetra, ndoshta qindra fjalime të mbajtura në këto organizata gjatë viteve 1999-2002, që i kushtojnë zhvillimeve në Kosovë. Unë kam botuar dhe 2 libra për këto, njëra titullohet Lufta e Kosovës në labirinthet diplomatike, dhe tjetra, dhe kjo përshkruan gjithë zhvillimet, gjithë ngjarjet, gjithë takimet që mbresat e mia që kam zhvilluar në Gjenev, dhe tjetri është në Gjenev për Kosovën. Aty janë një pjesë e fjalimeve që unë kam mbajtur me cilësinë e ambasadorit të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara. Kam vënë emrin tim mbi këtë libër për faktin se ato fjalime janë konceptuar, janë hartuar, janë redaktuar prej meje. Nuk kam bërë një vjedhje, domethënë, të së drejtës autorit të tjetër kujt. Janë parë sigurisht shihen nga ai kolektivi im i misionit me cilët punoja, cilët kanë qenë njerëz të kualifikuar, njerëz të mirë, njerëz të aftë, bashkëpunëtor, por në fundit punën themelore të tyre e kam bërë vetë, prandaj kam vënë. Patjetër. Ashtu. Dhe kjo ka qenë kohë e vështirë shumë, sepse duhet të ndiqnim zhvillimet në Kosovë, duhet të ndiqnim zhvillimet në forumet ndërkombëtare që merreshin me Kosovën, në Bruksel, në Paris, në Beograd, në Prishtinë, në Moskë, në New York, gjithandej do të merrim pjesë në takimet me kolegët tanë, të informoheshin dhe të informonim ata se çfarë duhet të bënim dhe si duhet ta bënim, duhet të raportonim dhe të merrim informacion nga Tirana për këto zhvillimet që ishin të vrullshme, të shpejta, të paparashikueshme dhe të mbanim qëndrimet që duhet të mbanim. Ishte një kohë temase e ngarkuar. Puna fillonte në orën 6 të mëngjesit dhe mbaronte në orën 4 të mëngjesit. Gjithë dita ishte e ngarkuar me pjesëmarrje në konferencat e këtyre organizatave ndërkombëtare, se aty ishte organizata botërore e shëndetësisë, organizata ndërkombëtare e pronësisë intelektuale, organizata ndërkombëtare e telekomunikacione, bashkimi postar i përballshëm, e të tjera, shumë nga këto. Dhe kudo duhet përfaqësohet Shqipëria. Ne ishim gjithsej 3 veta. Dhe nuk mund të përballoj kjo. Aty kam bërë dhe një gjë shumë interesante që më pëlqen ta them këtu. Kur fillova punën si ambasador i Shqipërisë aty, unë gjeta një mjedis shumë të vogël të misionit shqiptar, 44 metër katror. Një gjë e ngushtë, ku s'kishe ku të punoje, s'kishe ku të vije, ku të lëvizje. Ndoshta për shkak të mos përfaqësimit, për përfaqësimit pakët. Po, mbas edhe kjo, edhe hallet e mëdha që kishte shteti, s'kujtohej njëri për atë punë që të merresh me atë. Ajo ditën plan të fundit. Unë kur fillova punën aty, pash u ndjeva shumë keq, me të drejtën. Dhe i kërkoj ministrit, në atë kohë ministri ishte Pascal Milua, një shoku im. I them që duhet ta ndrojmë, s'kemi parë ata. I thash, mi jep lejen, i thashun që me këto pare të gjej një tjetër. Ashtu të gjeta sa duash. Edhe bëra një inkursion një 2 muaj, gjeta një hapësirë tjetër, që nga 24 vajti u bë 206 metër katror, pothuajse me të njëjtin çmim, erdhi puna për të pajisur, s'kishim me se e pajisnim, se s'kishim sërish fonde. Atëherë i them një 2 shokëve të mi, miqve të mi aty, si t'ja bëj ku të gjej kështu. Më tha njëri për ta, njofun tha këtë, tha drejtorin e Unionit të Bankave Zvicerane këtu në Gjenev, tha. Shkojmë bashkë tek ai dhe i themi atij mbase na ndihmon. Vajte tek ai aty na priti në mënyrë të jashtëzakonshme. I tha dikujt, i tha, zbrit poshtë me ambasadorin, tha tek magazina, marri çfarë doj ky, tha aty. Zbritëm poshtë dhe unë e furnizova, unë e bëra e pajisa atë mision perfekt, e bëra një gjë shumë të bukur. Ajsa kur fillova pastaj të jepnim ato pritje dhe prisja ta kolegët e mi. Ata befasoheshin si ishte e mundur ç'është ky mision që ka bërë Shqipëria këtu. Dhe nuk u bë me parat e shtetit. Dhe nuk u bë me parat e shtetit. Pastaj vinte problemi se si do përfaqësoheshim në këto organizata me 3 veta, ç'do bënim ne. Dhe e gjeta zgjidhjen. Zgjidhja ishte shumë e çuditshme, tingëllon, por realiste. Kur mbaroi misioni së përfunduari, se zgjatëm punimin e 5-6 muaj, unë doja të bëja një inaugurim. Dhe inaugurimin thash do ta bëjmë me studentët. Në Gjenev dhe në Zvicër kishte shumë studentë shqiptar. Një pjesë të tyre unë kisha njohur se kisha qenë pedagog këtu dhe i kërkova, i ftova të merrin pjesë në inaugurimin e misionit. Erdhën, u mbush misioni aty me 200-300 veta, plotë për plot. Ju shtruam një pritje të mrekullueshme dhe ju fola 2 fjalë atyre. Ju thash që e para unë do dëshiroj, unë dhe Adeu që nga i cilin e vim, dëshirojmë që ju të bëni sa më të mirë, të shkëlqeni në çdo drejtim. Dhe duke shkëlqyer në çdo drejtim, një pjesë
do verë në Shqipëri, po një pjesë mund të qëndrojnë këtu dhe apo në vendet tjera nuk është gabim dhe nuk është turp. Ju jeni shqiptar dhe ju shërbeni Shqipërisë kudo që të jeni. Tjetri thash, unë kam nevojë për ndihmën tuaj për të bërë pjesë delegacioneve shqiptare këtu në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe organizatat e tjera, se s'kemi njerëz. Dhe kush është i gatshëm dhe e ndjen se mund ta përballojë këtë detyrë, kur të mbarojë kjo pritja sot, që mbarojnë 4 të mëngjesit, të qëndrojë me mua këtu, të marr adresat dhe t'i bëj. Dhe bëra një listë nga 25 veta, të cilët i bëra pjesë delegacioneve tona dhe i thrisja, dhe tashmë delegacionet e Shqipërisë në këto organizatat morën tjetër ngjyrë, tjetër formë, tjetër. Ishin djem dhe vajza të bukur, të mirë, të veshur, të mbajtur, me një anglishe dhe frëngjishe perfekte, dhe një pjesë e tyre kanë qëndruar atje tash. Sa mirë. Sepse u familiarizuan, u ambientuan me organizatat dhe mbetën të bën pjesë e këtyre organizatave. Profesor, duke lënë më njanë modestin, duhet ndjeni shumë krenar për gjithë të kontribute që keni dhënë për këtë vend. Faleminderit. Ja, njëti meritat vetes tuaj. Apo i harroni ndoshta. Unë mendoj, unë shumë gjëra i kisha haruar, kur ju më thirrët që të vija këtu, fletova ca gjëra dhe pash. Dhe thashë me vetëm, po unë i kam bërë gjitha këto, kështu si ishte mundur. Prandaj u pyeta, ja jeni këto merita vetes? Çdo ditë e jetës është jetuar intensivisht dhe me përgjegjësi të jashtëzakonshme. Duke dhënë kontribute pikërisht për këtë vend. Ju keni pasur takimet shumëta me funksionar, me pushtetar, me njerëz cilët kanë mbajtur funksionet e tyre në shtete ndryshme në Shqipëri. Nëse do na lejonte koha, do doja të komentonin disa prej tyre. Këtu është një foto. Këtu është një foto e Akademisë Shqiptare të Arteve dhe Shkencave, ku unë dhe disa kolegë të mi kemi qenë themeluesit e kësaj. Dhe aktualisht unë jam dhe presidenti i radhës, se ne kemi vendosur një rregull me rotacion. Që çdo vit kemi nga një president. Ju ka takuar juve, jeni presidenti. Aty jemi me Lordin Anthony Giddens, një personalitet i shquar i botës letrave, një studius i madh, të cilin e kemi antar nderit të akademisë tonë. Shumë bukur. Nëse na ndihmon regjia, po. Po, këtu jam... Kjo është episod shumë interesant, po s'kemi kohë ta komentojmë. Jemi në Zyri, në rrethinat e Zyriut, në vitin 2002. Është koha kur unë isha sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave dhe kryeministri ishte Pandeli Majko. Aso kohë, gjatë kohës isha në Zvicër, në Gjenev, kisha jashtëzakonisht shumë kërkesa nga vëllezërit tanë të Kosovës për të hapur rrugën që të lidhte Tiranën me Prishtinën. Dhe unë i thosha s'kemi parë. Ata më thoshin, i bijem ne parët, i gjejmë ne parët. Dhe kur u ktheva këtu, një nga bisedat e para që bëra me zotin Majko ishte që i thash, është kjo ide, a mund ta bëjmë këtë, si ta bëjmë, si ta organizojmë. I thash, vemi atje në Zvicër dhe organizojmë një takim, një miting me shqiptarët. Dhe kemi shkuar aty, mund të ketë pas 5-6 shqiptarë të mbledhur, nga gjithë vendet europiane, të ardhur aty, u organizoi një miting fantastik dhe ishin të gatshëm? U hapën, po ishin absolutisht shumë të gatshëm. U hapën llogaritë dhe filluan u derdhën, u mblodhën një 40-45 milion dollar fillimisht, pastaj u ndryshua qeveria, iku zoti Majko, erdhi zoti Nano, Patos Nano në krye të qeverisë. Edhe u qëndrua sërish në fakt. Unë qëndrova, po jo me detyrën e sekretarit përgjithshëm, unë u bëra këshilltar diplomatik i zotit Nano. Edhe nuk vazhdoj më te ajo. Pastaj kur erdhi zoti Berisha, dhe aty unë kam punuar pak kohë si sekretari i përgjithshëm i zotit Berisha. Keni ndruar 3 kryeministra. U vu në jetë kjo nismë. Këtu është marrja e dekoratës kalorës i urdhit Skënderbeut nga presidenti Meta në verën e vitit kaluar. Pikërisht është dekorata pra kjo. Këtu është një takim me profesor Qosen, një nga miqtë tanë më të mirë, një njeri jashtëzakonshëm në Prishtinë, ku unë promovova këto 2 librat për Kosovën. Keni promovuar librat tuaj, pra. Profesor Qosja ishte një ndër ata që mori fjalën dhe që i vlerësoj ato. Këto janë takime pune? Po, këtu jam kur kam qenë dekan i Fakultetit Juridik të Universitetit Luarasi. Këtu jam në Beograd me Sokrat Plakën, ka qenë ambasadori ju në aty, edhe me Murat Angonin, u tonim për në Gjenev për të marrë pjesë në punimet e Komisionit Ekonomik për Europën. Në këtë periudhë ministër ka qenë? Ministër ka qenë Reis Malile. Mos gaboj. Këtu, ku jemi këtu, se kujtojmë? Një tjetër aktivitet që ju keni marrë pjesë. Këtu, diku jam këtu, këtu jemi në Barbados. Barbados, një ishull i vogël në Amerikën qendrore, ishte një
një aktivitet i komisionave të letrave me vlerë dhe kemi nënshkruar një marrëveshje me këtë Malit Zi. Këtu jemi në bisedimet me delegacionin Gjerman për nënshkrimin e marrëveshjes për hapjen e linjës ajrore Shqipëri-Gjermani. Këtu jam me ambasadorin, jam në Gjenev me ambasadorin e Slovenisë, ja aty pamje e misionit. Këtu, kjo është interesante, këtu jemi me një grup piktoresh nga Shqipëria, me zëvend sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Vladimir Petrovski. Janë piktorët e gjitha gra, me çfarë shikoj? Kam bërë një gjithë që e bëra për herë të parë unë aty në Gjenev. Në Pallatin e Kombeve s'kishte shkelur piktor, artist shqiptar, kur. Po ndërkohë të tjerët nga vendet e tjera venin. Unë thash, pse këta vinë dhe ne nuk vim, dhe organizova hapjen e disa ekspozitave të piktorëve shqiptar në Pallatin e Kombeve, që ishin një tjetër përfaqësim dinjitoz i Shqipërisë në këtë qendër të madhe. Dhe këtu jemi me këto gratë. Këtu jemi në Ministrinë e Punëve. Ishte koha kur sapo binte komunizmi. Në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në nënshkrimin e një marrëveshje, tani se dalloj se quhet ama pse cila është. Këtu jam në takim me Joshka Fischer, ish zëvendës kancelar dhe ministri i punëve të jashtme të Gjermanisë në Gjenev. Po. Këtu jam me ministrin e punëve të jashtme të Luksemburgut. Një shtet i vogël, por që këtu jam me profesor Krisafi, një nga korifejt e mendimit. Këtu jam me të madhen Vacezela në shtëpinë e saj. Çfarë fati? Po, në Bazel. Këtu jam me presidentin e Kosovës, Fatmir Sediu, kur kemi qenë të rinj të dy. E kemi bërë këtë fotografi këtu në Tiranë. Në atë kohë, ati si shkonte në mund që do besh. Zoti Sediu kishte ardhur në Tiranë? Po. Në ato vite? Këtu jam duke dorëzuar letra kredenciale tek Vladimir Petrovski, 4 dhjetor 1998 në Gjenev. Jeni emëruar ambasador. Po, ambasador. Ky është Juan Somavia, ka qenë drejtori i përgjithshëm organizatës botërore të punës në Gjenev, këtu. Ky është Yasser Arafati, i famshmi. Jemi takuar me të në Durban të Afrikës së Jugut, në konferencën e Kombeve të Bashkuara për luftën kundër diskriminimit racor, trajtimeve degraduese dhe çnjerëzore. Këtu jemi në një drek me kabinetin qeveritar të Fatos Nanos. Këtu jemi me, ky është ish kryetari i Komisionit të BE-s, italiani, i harrova emrin tash në këtë moment. Këtu jemi po tek ajo dreka, Leon Solis, i famshmi dhe i madhi. Kjo është ministri e punëve të jashtme të Suedisë. Këtu jemi në bisedimet me grekët për këto problemet e kufirit. Ja, kam qenë aty çuniri. Këtu jam në Managua. Profesor, mos thoni çuniri, sepse vazhdoni të jeni çuniri. Faleminderit. Në Managua, këtu është ish ministri i punëve të jashtme të Rumanisë, fati i tij vajti keq, u akuzua për shpërdorime. Ky është mbreti i Bullgarisë në kohën kur u bë kryeministri i Bullgarisë, Boris. Sërish tu pjesë e kabinetit në, no? Po. Këtu jam me kolegë dhe shokët e mi. Me miq dhe me kolegë. Fatos Tarifa dhe Pascal Milo. Emra shumë të njohur, po patjetër. Profesor, janë foto pa fund, cilat nëse sërish tash nuk e dinim dot. Megjithatë, ju këtu jam me presidentin e Kosovës, zotin Hashim Thaçi, i cili më ka nderuar me medaljen presidenciale për 10 vjetorin e Kosovës. Si shenjë, si vlerësim i kontributit që kam dhënë gjatë kohës isha në Gjenev, aty me ato fjalimet, me takimet, me ndërhyrjet. Me atë çka keni bërë pra për Kosovën? Edhe me librat për Kosovën. Nuk ka qenë kontribut i vogël, profesor? Nuk e di, unë thash, Këtu janë printit e mi. Edhe kjo është një foto e cila ja vlen babai, cilët nuk janë më tash. Po, patjetër. Megjithatë, ata kishin fatin që t'i shikonin fëmijët atyre, që u bën dikush në jetë, dhe kjo ka qenë kënaqësia më e madhe atyre, besoj. Po, absolutisht. Profesor, jeni rikthyer me kohë të plot studentëve, jeni dedikuar atyre. Po. Nuk e di, është një e komentojmë dhe këtë foto. Ky është i mbir, kur ka qenë i vogël, edhe ajo goca lart fare është Elona, vajza ime. Ky është Florenti, ajo është vajza. Vlla e motër. Po, vlla e motër me dy shoqe. Edhe këtu po kështu. Kur kanë qenë të vegjël. Relativisht të vegjël, jo shumë të vegjël. Ja sërish të dy ata. Të pandar vlla e motër. Po. Jam unë me Elonën, me vajzën, kur ka qenë e vogël fare. Këtu është ime shoqe me
vajzën tonë të vogël, kur ishte 9 muajsh ishte në atë kohë. Po të shumë bukura, nostalgjim pak, profesor. Ashtu është. Po ju ngacmojmë. Jeni tek studentët tashmë. Nuk e di si ndjeni. Këtu është kjo qytetar deri në Gjirokastër. Për këtë do të flasim në fund. Si ndjeni tek studentët? Mrekulli. Nuk ka gjë më të bukur, nuk ka gjë më të mirë se sa ti jesh midis studentëve. Mbetesh gjithë jetën i ri? Mbetesh i ri, ndjehesh i ri, ndjen një kënaqësi të jashtëzakonshme kur transmeton tek ta. Djem dhe vajza, shumica e cilëve janë shumë të etur për dije, për kulturë, për profesion. Dhe unë jam shumë i pasionuar që atyre të jap maksimumin e maksimumit, sepse gjithë kjo përvojë që kam, plus dhe formimi akademik, kam lexuar mijëra, qindra mijëra faqe, e kam shkruar po ashtu shumë faqe, duhet që ato t'i lë, se vjen një ditë kur njeriu ikën dhe mirë është që të lëj diçka pas vetes. Unë ndjem me fat që në gjitha këto kolektivat e studentëve me të cilët kam pas të bëj, kam pas gjithmonë të mrekullueshëm midis tyre, grupe të tillë që më kanë vlerësuar, më kanë dashur, më kanë respektuar, më kanë ndihmuar. Dhe ju jeni ndjerë mirë. Dhe jam ndjerë jashtëzakonisht shumë mirë. Jeni dhe ju si profesorët tuaj, edhe profesor, edhe mik i studentëve tuaj? Po. Pa çka se nuk janë të njëjtë, brezat nuk vinë të njëjtë, Sigurisht, përpiqem të jem edhe profesor, edhe mik. Natyrisht nuk është shumë e lehtë tash për arsye se studentët e këtyre brezave kanë një tjetër mentalitet, kanë një tjetër qasje, kanë të tjera interesa dhe takimet tona me ta në pikpamje të këtyre interesave nuk janë shumë. Nuk përputhen. Por megjithatë ata janë miqtë e mi dhe unë që në takimin e parë ju them mos harroni se ju që në këtë moment, që në orën e parë, në ditën e parë të hyrjes në shkollë, jeni kolegët tanë. Kolegët e mi dhe kolegët e kolegëve të mi. Jeni kolegët e arshëm, fakt sepse pas 3-4 vjetës, 3 ose 5 vjetës, ata janë realisht kolegët tuaj. E din ata çfarë fati kanë? Besoj duhet të bëhen pyetur ata, po. Besoj që e din. Profesor, përpara disa ditësh, 3-4 ditë, Gjirokastra ju nderoi me titullin qytetar nderi. Besoj ju ka ardhur mirë, sepse nuk është se ju vuani për tituj, por është vendi juaj lindjes, është vendi i babait tuaj, nënës tuaj, dhe besoj ka qenë një nder i veçantë për ju. Është shumë e vërtet që jam nder jashtëzakonisht shumë mirë. Që jeta e shqiptarëve kurse ne duhet folur jo vetëm me mend, por edhe me fjalë të sjellura, me fjalë të redaktuara. Po ndjeki momente pra, nga dhënia e nga dhënia e qytetar nderi. E thash këtë për të treguar se po ndjem pak a shumë të njëjtin gjë edhe këtu sot. Dhe nga një pikpamje ndjem jashtëzakonisht shumë mirë, sepse më duket sikur i kthej një borxh. Ishte moment emocionant, sepse thash, unë kam qenë kudo, kam mbredhur gjithë botën. S'kam lënë skaj që nga Afrika e Jugut, Kili, Kanadaja, Rusia, Siberia, Kina, Vietnami... Globit i keni ardhur rotu? Gjithë andaj, dhe me thënë. Mund t'jem dhe shqiptarët e pak që kam shqitur kaj shumë. Dhe vënde. kam provuar emocione, sepse ku kam qenë, nuk kam qenë vetëm për turizm, po kam qenë për me misionet sektore. Kam bajt fjalime, dhe kam bajt fjalime para qindra njerëzve, para 10 njerëzve, por edhe para mijëra njerëzve. Dhe natyrisht kur flet për para këtyre, ke një përgjegjësi se nuk flet me titull personal, po flet si shqiptar, si përfaqësues i Shqipërisë. Dhe këto emocione unë i provova edhe këtu në Gjirokastër, kësaj radhe, sepse Gjirokastra është vendlindja ime, është vendi ku unë jetova 18 vite dhe para të jetës time. Aty zuri fill, ai edukimi im, formimi im, dëshirat për jetën, domethënë vizioni për të ardhmen. Dhe më erdhi mirë me thënë drejtën kur ata u kujtuan, autoritetet lokale të Gjirokastrës u kujtuan për të më dhënë mua titullin e qytetar nderi i Gjirokastrës. Siç thash, kam edhe shumë tituj të tjerë të marra në këto vende të ndryshme, por vendin e kësaj dekorate ishte titulli më i madh që keni marrë ndoshta për ju. Nuk e zë askush, dhe aty na pritën shumë mirë. Më bën vlerësime të tilla që më vunë në një siklet, domethënë vend të më skuqej faqja. Por jeta kështu është. Dhe mua më vjen shumë mirë, profesor, që ju kisha sot këtu. Ishte kënaqësi shumë e veçantë për mua dhe për televizionistët. Edhe unë falenderoj shumë dhe unë ndjeva shumë mirë dhe më ktheve në mbrapa në kohë, në vite, dhe më bëre të përjetoj ca momente që ishin archivuar në memorie. Më vjen mirë, profesor. Faleminderit. Të nderuar miq, ju falenderoj që qëndruat me ne.
do të ritakohemi sërish javën që vjen. Kaloni një fundjavë të bukur.